Mjetet e shërbimit gjeologjik shqiptar kanë dalë në lundrim në ujërat territoriale në detin Jon, të konsideruara zona me perspektivë të madhe ekonomike. Në mesdhe, dy vendet anëtare të NATO-s, Greqia dhe Turqia, janë në prag lufte për zonat e diskutueshme në detin Egje. Aty ka nisur një garë shfrenuar kërkimesh për hidrokarburet, që mendohet se fshihen në nën tokë dhe kontrollin e një hapësire strategjike në rajon. Në kulmin e tensioneve në Egje, Greqia ka rikthyer syt për zgjerim edhe në detin Jon, ku prej kohësh zhvillon ekspedita në kërkim të naftës dhe gazit. Në këtë dokumentar, do të zbulojmë prapaskenat e negociatave për delimitimin e kufive detar dhe gjetjet e gjeologëve në Jon. Pse I mbajnë të fsheta grekët zbulimet dhe a e kanë shkelur detin territorial shqiptar? Idet e glabërimit të detit territorial shqiptar në Jon janë rikthyer. Për këtë, u kujdes kryeministri I fqinjve tanë Jugor, Kyriakos Mitsotakis. Greqia do të rrisë zonën e saj detare nga 6 në 12 milje. Greqia po rritet. Të tjerë kanë thënë këtë, por jemi ne që po e vëmë këtë në zbatim. Është e drejtë që vendi Jon e rezervon ta ushtrojë në të ardhmen, njësoj siç e kanë ushtruar fqinjët tanë. Me ligj të kufirit, aktualisht Greqia e detin territorial e ka deri në 6 milje, që nga viti 1936 dhe nuk e ka ndryshuar. Me këtë ligj, pra me 6 milje detin territorial, ka zhvilluar bisedimet me Italinë. Të kërkosh zgjerimin e detit territorial nga 6 deri në 12 milje është një agresivitet dhe do thosh edhe prishja e rregullave të lojës në mes të bisedimeve. Në Tiranë, u ndez edhe një herë zjarri një debati që vijon prej 11 vitesh. Qysh kur qeveria e Sali Berishës nënshkroi marrëveshjen e parë me Greqinë e që më pas u zhvlerësua nga gjykata kushtetuese. Unë e kuptoj shumë mirë pse paraardhësi im dhe së bashku me të edhe presidenti aktual kanë një nevojë kaq të madhe për t'i hedhur benzin një zjarri të ndezur mbi bazën e shpifjeve dhe të sajesave, lidhur me gjoja një koncesion që po u bë nga fshehurazi ndaj Greqisë, sepse janë autor dhe janë pakëzuesit e një marrëveshje që rezultoi në cënim të interesit tonë kombëtar. Mori shkas nga tensioni që u ngrit në marrëdhënien midis Turqisë dhe Greqisë në mesdheun lindor, mori shkas nga deklarata e kryeministrit grek Mitsotakis në parlamentin grek. 11 vite më parë, dy ministrat e jashtëm të kohës, Lulzim Basha dhe Dora Bakojanis, nënshkruanin marrëveshjen për kufit detar. Pas shpinës së tyre, gjendeshin kryeministrat Karamanlis dhe Berisha. Rama e konsideroi asë kohë tradhti kombëtare dhe pikërisht partia që ai drejton e çoi në kushtetuese ku u rrëzua marrëveshja. Kam pasur një qëndrim shumë të qartë. Ne nuk duhet ta kthejmë këtë në një arsye për të ndezur një zjarr nacionalizmi absurd dhe krejtësisht të padobishëm mes nesh dhe fqinjve, por duhet sidoqoftë që këtë shqetësim mos e lëm të shuhet pa u adresuar, prandaj e kemi çuar në gjykatën kushtetuese. Sot, akuzat kanë ndryshuar krah politik dhe protagonistët kanë ndëruar vendet. Partia Socialiste nuk e ka cënuar asnjëherë asnjë fije interesin kombëtar. I bie që të cënoj qoftë eshtrat e
stërgjyshit tim nga imat, qoftë eshtrat e stërgjyshit të Simamëja, dy protagonist të pavarësisë, të kongresit të Manastirit, njëri i vrarë nga komandot ekstremistëve grek. Kryeministri Rama i qëndroi deklaratave të mëparshme për të drejtën e Greqisë sipas tij për zjerimin me 12 milje. Por, këtë herë, ai u tregua i kujdesshëm të theksoi se kjo e drejtë e fqinjve nuk mund të përmbushet duke cënuar sovranitetin e Shqipërisë. Kur kryeministri Mitsotakis ka folur për 12 miljet, ka folur për një parim të bazuar në konventën e drejtës detit dhe është në të drejtën e tij për ta thënë këtë. Pa diskutim, është e drejta sovrane e Greqisë. Por ama 12 miljet lidhen me teritorin. Aty ku territori e lejon. Ne duhet bëjmë të sot për të mbrojtur interesat tona, jo për të përligjur qëndrimet apo kërkesat, apo pse gjetën ne argumenta se si të bëhen të pranueshme kërkesat e të tjerëve. Këtu është kritika ndaj kryeministrit Rama dhe qeverisë shqiptare që ka bërë një deklarat në mënyrë të përsëritur që e ka pranuar pa kondita çështjen, sidomos për delimitimin e hapësirave për të shfrytzuar shelfin kontinental. Është një draft që duhet kalojë në qeveri, pastaj duhet kalojë në parlament, pastaj duhet shkojë tek presidenti. Presidenti aktual ka thënë do të çojë gjykatë kushtetuese përpara se të japi opinionin e vet përfundimtar. Dhe në ndërkohë, i gjithë ky proces zhvillohet në ritmin e diellit, kështu që nuk ka shans që të ketë një marrëveshje tradhtie. Kryeministri Rama thot për Top Story se nuk ekziston asnjë marrëveshje shkruar. Madje, ai konfirmon se negociatat mes dy vendeve janë ndërprer. Qysh kur në Greqi, qeveria Aleksis Tsipras i dorëzoi pushtetin Nea Demokracias, të udhëhequr nga Kyriakos Mitsotakis. Është një proces që për nga natyra e vet është në sytë të gjithëve. Dhe çfarëdo lloji bisede, në thonjza ose pa thonjza e fshetë që mund të insinuohet, nuk ka ku shkon. Pa hyrë në një proces legal me disa shkallë. Nuk ka asnjë marrëveshje të shkruar. Deri tani që po flasim. Marrëveshja e shkruar e 2009-s u zhvlerësua një vit më vonë nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë dhe është nul. Rama ka qenë palë në procesin gjyqësor, që do të thotë Rama edhe po doj ta nënshkruaj marrëveshjen e detit, i bie që tjetë e pavlefshme. Pse? Sepse me padit Edi Ramës në gjykatë kushtetuese është nënshkrues i padis në gjykatë kushtetuese me palë dhe me të paditur Sali Berishën. Pra, i biri që të firmosej kundër padis vet. Në fakt, deklaratat e autoriteteve greke për zjerimin me 12 milje kanë ngritur pikpyetje sot mbi mundësinë e një marrëveshje të paqartë që pritet të materializohet. Këto dyshime kishte edhe kreu i shtetit Ilir Meta, i cili përmes një letre zyrtare i kërkonte informacion kryeministrit Rama. Sot që flasim, presidenti mbron detin nga asgjëja, mbron lumin Vjosa nga asgjëja, mbron Shqipërinë nga kërcënime imagjinare dhe nga rrezike imagjinare që prodhohen për shkak të ndikimit hënës mbi sistemin e tij të menduarit. Negociatat mes Shqipërisë dhe Greqisë janë kushtëzuar era erës edhe për shkak të zhvillimeve të brendshme. Fërkimet mes Ramës dhe Metës për këtë çështje kanë qenë prezente edhe në të shkuarën. Por, le t'i marrim gjërat me radhë. Pala greke gëmgulte me forcë dhe kërkonte zbatimin e marrëveshjes së vitit 2009, ato që gjykata kushtetuese hodhi poshtë në 27 prill të vitit 2010. Absolutisht ajo nuk ekziston, ajo është një akt që iku. Që nga 2009 e në vijim, pala tjetër kërkonte me çdo kusht zbatimin e kësaj marrëveshje. Mirë po që një marrëveshje të bëhet marrëveshje, se tingëllon pak si tautologjike, që po them, kërkon të plotësohet një numër i caktuar procedurash. Në vitin 2017, qeveria greke drejtuar nga Aleksis Tsipras bëri një kthes duke njohur vendimin e 27 prillit të vitit 2010 të gjykatës kushtetuese. Ai pranoi negociatat për një pakt të ri detar.
Por, edhe kursi në duke i ri i Greqisë është parë me skepticizëm në Shqipëri. Pabarazia në tryezë ka qenë konstante, me Greqinë që tund kartën e bllokimit të integrimit evropian. Kjo është zbuluar edhe nga një kablogram i ambasadës amerikane në 9 tetor të vitit 2008, ku thuhej: Qeveria greke po i bën presion qeverisë shqiptare që të pranojë kërkesat e saj për negociata dypalshe për të bërë delimitimin e kufirit detar. Athina po kërcënon se do të refuzojë ratifikimin e MSA-s së Shqipërisë me BE-n për shkak të një çështjeje të debatueshme për ngritjen e varrezave greke në Shqipëri. Në fundin e viteve 2004-2005, Berisha u detyruar të bëjë një marrëveshje me përfaqësuesin e greke në SBA, Nikolas Gage, që i kishte rënjët që në 95. Marrëveshja ishte mbështetja e rikthimit Berishës në pushtet, financimi dhe lobimi në Departamentin e Shtetit, delitimimi kufive, hapja e 6 varrezave greke, të ushtarëve grek në jug të Shqipërisë. Shqipëria është pak në pozitë vështirë, sepse ndoshta nuk ndodh në realitet, por përshtypja krijohet që po që se nuk u bë kjo, atëre pala tjetër, me qënë është anëtare e BE-s, mund të vendosë veton përsa i përket hyrjes së Shqipërisë në BE e të tjera. Pra, edhe në këtë pikpamje do duhet që të kthjelloheshin pak raportet, kishte një lloj pariteti, barazie të palëve. Unë jam kryeministri i Shqipërisë, jam i vetëdijshëm për madhësinë e vendit, jam i vetëdijshëm për peshën e vendit, jam i vetëdijshëm për dobësitë e vendit, por ama unë nuk lejoj që cili do qoftë homologu që kam përballë, cili ndo vend përfaqësoft të trajtoj kryeministrin e Shqipërisë, jo thjesht mua personalisht, duke e parë nga lart poshtë. Këtë nuk e lejoj. Në nëntor të vitit 2017, ministri i jashtëm i atëhershëm, Ditmir Bushati, udhtoi drejt Kretës ku për 3 ditë zhvilloi bisedime me homologun Nikos Kocias. Çështja e detit, këtëherë ishte bërë pjesë e një pakete diskutimesh për zgjidhjen e një sër çështjesh të mbetura pezull mes dy vendeve. Nga ligji i luftës që Greqia ka ende në fuqi me Shqipërinë, e deri te disa çështje me karakter teknik. Pala greke nuk pranoi kurrë të bënte pjesë të tryezës çështjen çame. 2 muaj më vonë, në janar të vitit 2018, dy ministra do të ritakoheshin për 3 ditë në qytetin e Korçës. Në media, qarkulloi lajmi i arritjes së një marrëveshje që do të finalizojë në një vizitë që kryeministri grek, Aleksis Tsipras, do të zhvillonte në Shqipëri. Mund të themi shumë gjëra që nuk shkojnë dhe që do duhet të dy palët i kenë konsiderat. Për shembull, negociojnë dy palë që janë në disa pozita pakës paradoksale. Ne, me shumë të drejtë, me shumë dëshirë dhe shumë mirë bëjmë, themi që Greqinë e kemi partner strategjik. Një kohë kur Greqia mban në fuqi një akt që quhet ligji i luftës, i shoqëruar dhe me disa akte të tjera që kanë vendosur në sekuestrën konservative pasuritë shqiptarëve në Greqi. Minimumi që kërkohet është që të vijemi në pozita të barabarta. Në momentin e relaksit të raporteve mes dy qeverive, interferoi edhe njëherë lufta politike Rama-Meta. Presidenti refuzoi kërkesën e parë të ish-ministrit Ditmir Bushati për dhënien e plot fuqisë për negociata teknike. Meta nxori dekretin vetëm në muajin mars, pasi Bushati përmbushi disa nga mangësitë që kreu i shtetit kishte vënë në dukje. Sot, pyetja që ngrihet është se deri ku kanë arritur negociatat nga grupet aktuale. E sigurt është që grekët vijojnë të jenë agresiv në kërkesat e tyre, duke patur si referencë marrëveshjen e vitit 2009. Sipas ekspertëve dhe gjykatës kushtetuese, me atë dokument të zhvlerësuar, Shqipëria humbiste rreth 350 km2 det territorial. Nuk ka presion deri më sot. Ka debat, po, një debat që është zhvilluar edhe brenda kuadrit të negociatave të cilat nuk përfunduan me dakordsi mes dy palëve. Ne jemi shumë të qartë për çfarë kërkojmë. Të dy palët kanë paraqitur projektet e tyre. Dhe këto projekte në negociatat që mund të rifillojnë kur të vendosin dy qeverit, do të rimeren në konsiderat, do të diskutohen. Ne këmbgulëm të mësoj më shumë rreth qëndrimit në tryezë të palës shqiptare, por antari grupit negociator, Xenofon Krisafi,
nuk preferoi të jap shumë detaje rreth një procesi që pritet të finalizohet. Mund të them me gojën plot që nuk më do mendja se mund të ketë një shqiptar, cili do qoftë ky antar i delegacionit apo jo antar i delegacionit, ministër apo zëvendës ministër apo sekretar i përgjithshëm apo kryeministër apo president, që të guxojë të shkeli vendimin e gjykatës kushtetuese. Ai vendim është platforma e bisedimeve. Askush cili do qoftë nuk ka të drejtë të dalë mbi këtë vendim. Sepse pastaj ka një hesap me ligjin shqiptar. Të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Turqia, dy aleat shumë të fortë ushtarakisht, janë kundër kësaj marrëveshje. Pra edhe sikur të doj Rama sot firmosi, po themi u çmend ose bën lojën e Athinës. Unë nuk mendoj që guxojnë, sepse i hapin probleme vetes. Në fakt, interesi i Shteteve të Bashkuara për marrëveshjen e vitit 2009 Shqipëri-Greqi ka qenë i madh, dhe kjo është zbuluar edhe nga një kablogram i datës 9 tetor 2008. Zyrtarët grek i dhanë homologëve shqiptar një ultimatum. Qeveria greke është gati të bëjë kompromis për Bregdetin pranë Korfuzit. Gjithsesi, zyrtarët grek paralajmëruan delegacionin shqiptar që të vazhdojë me kërkesat e tij dhe të mos përfshi fuqitë e huaja në negociata, duke përmendur SBA-n. Kreshnik Spaiu, ish nën kryetari i KLD-s, i shkarkuar pikërisht pas protestave për marrëveshjen e detit. Thotë se antarët e gjykatës kushtetuese u kërcënuan. Për herë të parë, ai bën publike edhe një bisedë me ambasadorin e atëhershëm amerikan. Ju mund të provoni sistemin Teams dhe të 9 gjyqtarët pas vendimit kanë fluturuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku ambasada në justifikimin e një programi amerikan studimor i mori ata sa të qetësoj situata. Këto e kam të konfirmuar personalisht edhe nga ambasadori amerikan Arvizu, më pas, i cili inkurajoi aleancën kuqezi në gjithë protestat kundër marrëveshjes detit. Mbrojtja që bëri antari i atëhershëm i grupit negociator, Kristaq Gërveni, ishte pamjaftueshme dhe ajo u rrëzua nga kushtetuesja. Ngërçi në negociata ka shtyrë qeverinë shqiptare drejt një opsioni të ri. Qasja ime ka qenë gjithmonë një qasje e prirur drejt një marrëveshje me një palë të tretë që është një praktikë e përdorur nga shumë vende, cilat me dakordsi zgjedhin një shtet tjetër miqësor me dyja vendet për të lehtësuar procesin ose në një gjykatë ndërkombëtare. Pasi është një marrëveshje e cila vetvetiu krijon diskutim. Fiton Shqipëria, për shkak sepse ne nuk kërkojmë as më shumë dhe as më pak se sa një marrëveshje që ka Greqia me Italinë, që do të thotë i referohet të drejtës ndërkombëtare, konventave ndërkombëtare. Zgjidhja më e mirë për mua do të ishte pikërisht që çështja t'i referojë një institucioni gjyqësor apo arbitral ndërkombëtar, ku ka më shumë shanse të ketë një frymë objektiviteti. Politika e jashtme e Shqipërisë është orientuar shpesh në bazë të interesave dhe influencave të shteteve më të fuqishme. Kablogramet e ambasadës së Shteteve të Bashkuara zbuluan interesin e shfaqur për marrëveshjen detare mes Shqipërisë dhe Greqisë. Në atë kohë, edhe Italia dukej të ishte interesuar. Në bisedimet me Italinë, ne kemi ardhur në veri të Erikusës, duke lënë një sipërfaqe të papërcaktuar, pasi do të përcaktohesh me takimin tresh. Ish ministri e jashtme greke, Dora Bakojanis, shpreu bindjen se ndërhyrja e Turqisë mban peng marrëveshjen prej 12 vitesh. Këtë mesazh ajo kujdes t'ia thoshte në sy kryeministrit Rama, ku merrnin pjesë në një forum të The Economist. Linjën e politikanes greke, e cila është motra e kryeministrit Mitsotakis, e ka ruajtur edhe ish kryeministri Sali Berisha. Ai është sot i vetmi politikan shqiptar që mbron marrëveshjen e vitit 2009, e cila i glabëronte vendit ton rreth 350 km2 det territorial.
nuk më bën përshtypje, për faktin se është në koherencë plot me atë që ai është një individ i cili jo një herë ka cënuar interesin kombëtar të Republikës Shqipërisë apo të kombit shqiptar. Është njeriu që ka bekuar thyen e embargos ndaj Beogradit, duke hapur rrugë kontrabandës naftës për të ushqyer makinerinë vrastare të Slobodan Miloševićit, dhe ky është një fakt për fat keq. Dyshimet për ndikimet nga Turqia i shtoi edhe generali në pension, Cihat Jajci, i cili fliste për një strategji për rikthimin e influencës së ish perandorisë osmane në Ballkan. Mediat greke shkruanin në vitin 2018 se ndërhyrja e Erdogan anulloi vizitën e ish kryeministrit Tsipras në Shqipëri, ku do të finalizojë marrëveshja e re e detit. Më vjen shumë keq që në mediat greke ka shumë logje kazani, janë dokra të pa diskutueshme, dhe e vërteta është që ne nuk e kemi kryer takimin e parashikuar për shkak se nuk kemi realizuar dot marrëveshjen. Kryeministri Rama ka mohuar ndërhyrjen turke, një shtet që në fakt ka shprehur rapor mbështetje ndaj Shqipërisë në rast të ndonjë agresioni nga fqinjë ynë jugor. Disa zhvillime që përkojnë nuk duket të jenë rastësi. Në detin e Gje, Turqia dhe Greqia janë në prag lufte. Në Tiranë po vlon debati kufive. Në këtë atmosferë, në 14 shtator, Rama zhvilloi një takim në rezidencën e presidentit turk, Recep Tayyip Erdogan, që nuk lë pa e konsideruar mik të madh të shqiptarëve. Nuk dihet nëse konsumi i çajit kishte ndonjë simbolik. Por, 24 orë më pas, Rama dërkon me homologun grek, Mitsotakis. Asnjë simbolik sipas meje, sepse vizita në rezidencën e presidentit Turqisë dhe të mikut tim ka qenë e parashikuar prej kohësh, dhe në ndërkohë ka koinciduar me një vajtje në Athinë në panelin e organizuar nga revista The Economist. Ka qenë një koincidencë që të dyja takimet janë bërë njëra pas tjetrës. Diskutimi greko-turk është i vjetër, shumë i vjetër. Dhe Shqipëria nuk ndikon, dhe mirë është që të mos bëhet palë. Në asnjë rast, presidenti i Turqisë nuk ka hapur këtë diskutim me mua për të thënë gjësendi që lidhet me ndonjë interes apo me ndonjë interesim të Turqisë për qëndrimin që Shqipëria mban në këtë proces. Ajo që unë mund të them është që raporti im me presidentin e Turqisë është një raport vëllazëror dhe shumë i barabartë. Shpërndarja gjeografike e ishujve të Greqisë në detin e Gje është e tillë e cila e bën të pamundshëm po tjetë 12 milje lundrimin ndërkombëtar. Në të gjithë këtë gjen një moment oportun geopolitik dhe kërkon që në pjesën perëndimore, sidomos në detin jon, atje ku ajo kufizohet kryesisht me Shqipërinë, por edhe në distancë me Italinë, të krijojë precedentin e ri të 12 miljeve. Kjo duket një tezë e pranueshme, nëse i referohemi memorjes historike dhe institucionale të shtetit shqiptar. Është fakt që Shqipëria dhe Greqia e kanë një kufi detar. Për të ndarë, mbetet vetëm shelfi kontinental dhe zona ekonomike ekskluzive. Shqipëria e ka patur një kufi detar me Greqinë, që është vendosur në protokollin e Firences të vitit 1925. Janë dy akte që takojnë vitin 1958. Dy protokolle, njëri u bën në Saran, tjetri u bën në Korfuz. Këto dy protokolle, i pari tregoi se çfarë do bëhej për sa i përket verifikimit të planisë së minave në ujërat detare shqiptare dhe greke, shoqërohej edhe nga një shtojc e cila përmbante me saktësi koordinatat deri ku ishin, ose mendoheshin se ishin ujërat shqiptare dhe deri ku mendoheshin se ishin ujërat greke.
Shikoni me vëmendje këtë art të Britanisë së Madhe, të artuar pas incidentit në kanalin e Korfuzit në vitin 1946. Vija me pika të ndërprera tregon pikërisht kufirin detar mes dy vendeve që njihej nga faktori ndërkombëtar. Pas një diskutim që këtu bëhet fjalë për shelfin kontinental. E kemi thënë disa herë. Ky që shihni është Vladimir Beja, ish komandant i flotës detare dhe kryetari i grupit të ekspertëve në marrëveshjen për delimitimin e kufive detar me Itali në vitin 1992. Ai është bashkuar rrugëtimit të Top Story për gjatë vijës bregdetare shqiptare, ku do të ndërtoj në mënyrë empirike vijën bazë, nga e cila nis matja e detit territorial shqiptar. Edhe konventa ndërkombëtare Montego Bay përcakton dy mënyra. O vijën normale të bregdetit, pra atë që quhet baticës, do me thënë duke patur parasysh largimin, po Shqipëria e ka baticën e ka jo më shumë se sa 40 cm. Gjithsesi Shqipëria që nga viti 1970 zgjodhi mënyrën e bashkimit të kepeve, pra vijën e drejtë bazë. Bashkimi me i vijë të drejtë të kepeve më të dala. Vija e drejtë bazë nis në Grykoderdhjen e Bunës në veri dhe në jug bashkohet me pikat më të dala në kepin e Rodonit, kepin e Palit, kepin e Lagjit, kepin e Semanit e deri në Vjos. Derdhja e lumit të Vjosës, e cila është një nga pikat e vijës bazë që bashkon me perëndimin e Sazanit. Dhe mbas 12 mile të detit territorial që u krijohet 12 mile të tjera ambigue zonë. Dhe pjesa tjetër që është përballë Italisë ndahet përgjysëm që përcakton zonën ekonomike ekskluzive dhe shefin kontinental të Republikës Shqipërisë. Jemi duke lundruar në gjirin e Vlorës me destinacion pjesën perëndimore të Karaburunit, aty ku nis matja e 12 miljeve të detit territorial. Kjo hapësirë e mbyllur ka statusin e detit të brendshëm. Vija që bashkon kepin e Gjuzës me perëndimin e skajshëm të ishujt Sazanit krijon vijën e drejtë bazë këtu, mbi bazën cilës krijohet 12 milje detit territorial. Mbyllja e vijës kepi perëndimor i Sazanit me kepin e Gjuzës dhe brenda krijon detin e brendshëm. Në detin e brendshëm dhe detin territorial, Shqipëria gëzon sovranitet të plot, njëjtë sikur të ishte tokë. Pra, si pjesë e territorit shqiptar, duhet të llogarisim dhe 6098.4 km2 det, që përbën 21% të hapësirës toksore. Shqipëria gëzon të drejta sovrane edhe në një hapësirë prej 5124.6 km2 shelf kontinental dhe zonë ekskluzive ekonomike që njihet pas marrëveshjes me Italinë në vitin 1992. Argumenti që përdoren me palë italiane duket qartë që kepi i Gjuzës është më në perëndim se sa ishulli i Sazanit. Pra, statusi i ishullit Sazanit mori statusin e kontinentit, jo të ishullit. Kur të shkojmë për në jug, do të kuptojmë se çfarë ndryshimi ka statusi i ishullit Sazanit, pozicioni gjeografik i ishullit Sazanit si një vazhdim i Karaburunit dhe i kontinentit, me ishujt me të cilët ndajmë kufirin me palën greke. Vija e drejtë bazë e Shqipërisë vijon mëtej me bashkimin e kepit të Gjuzës me kepin e Gramës më në jug të Karaburunit. Kjo vijë që shërbeu si baza e ndarjes së detit me Italinë është ende sot në fuqi me ligj dhe pa kontestuar nga asnjë shtet. Por, në vitin 2009, ligji ishte shfaqëzuar. Mungesa e vijës bazë asokohe i kushtoi Shqipërisë humbjen e hapësirave nga deti territorial. Kur ishin duke zhvilluar këto negociata, dikush në udhëheqjen e lartë Shqipërisë asaj kohe merr nismën për të bërë një ligj tjetër dhe abrogon ligjet për kufirin, ishin 2 ligje të tilla, abrogon vijën bazë dhe e çon Shqipërinë në këto negociata të çarmatosur. Kemi vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila ka përcaktuar kriteret bazë mbi të cilën do të përcaktohet çdo marrëveshje e re. Për dieni kriteret nuk janë pranga,
nuk janë mure të pa, si thua, që e pengojnë ekipin negociator. Përkundazi, i krijojnë atij ekipi një bazë juridike për të vazhduar mëtej. Teksa ndodhemi në brigjet e Karaburunit, grupi xhirimi të Top Story pikas disa momente të veçanta. Anijet e flotës ushtarake shqiptare kanë dalë në patrullim. Është interesante të shohësh anijet kryesore të flotës të dalin në patrullim në këtë periudhë tensionesh për kufit detar. Kishte kohë që mungonte kjo lloj stërvitje që përfshin thuajse të gjithë kapacitetet e flotës shqiptare. Ky mesazh mobilizimi duket diçka krejt legjitime në këto kohë tensionesh. Sot pam një stërvitje që me të vërtet nuk më mallëngjeu, po më rizgjoi shpresën që Shqipëria do të ketë një flotë dinjitoze. Pam një stërvitje të lehtë të 5 anijeve, unë e kuptoj formacionin dhe mendoj që bëjnë mirë djemtë e anijeve, komanda e flotës aktuale që patrullon në detin shqiptar. Deti shqiptar është pasuri e shtetit shqiptar. Aty në breg janë ende gjurmët e fortifikimit të kufive gjatë regjimit komunist. Një numër kaq të madh bunkerësh dhe stacione zjarri artillerie është rrallë ta gjesh diku tjetër. Vetëm në ishën e Sazanit ne kishim 12 katra selurus dhe 6 anije do t'i quaj për kohën moderne, patrulluese. Ju do të shikoni mbeturinat e një baterie të fuqishme të artillerisë brigetare, e cila e hidhte predhen të barabartë me 12 milje detare. Gjatë regjimit komunist, Shqipëria kishte përcaktuar me ligj 15 milje det territorial, që ishte kontestuar nga Shtetet e Bashkuara. Në vitin 1983-86, disa fregata amerikane kishin matur pulsin regjimit të kohës, duke lundruar paralel me brigjet shqiptare në largësi prej 12.5 miljesh. Unë kam qenë nëse kohë punoj se Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe jemi informuar që çfarë do bëjmë. Çfarë do bëjmë? Do bëjmë marrëzira, sepse çfarë mund të bëje? Të godisje me top një fregat apo një anije lufte amerikane, po edhe kështu që u tolerua nga ato. Shqipëria kishte marrë pjesë në bisedimet që u finalizuan me konventën e Montego Bay, por në fund kishte refuzuar ta ratifikonte. Xenofon Krisafi, aso kohë antar i delegacionit shqiptar, rrëfem prapaskenat. Qarkullonte gojdhëna që konventa mund të ngrijë në kuptimin që të lejojë këta shtete ta kenë këtë gjerësi në ujrave tyre territoriale, aq sa e kanë aktualisht. Dhe ne tham të na gjejë konventa me këtë gjerësi ujrash territoriale që do të bëjmë. Dhe në shtatjet e gjashën me propozime nga organet kompetente, Kuvendi i Shqipërisë asaj kohe miratoi zgjerimin e ujrave territoriale të Shqipërisë nga 12 në 15 milje. Shqipëria aderoi zyrtarisht në konventën e Montego Bay në vitin 2003. Në fakt, Shqipëria kishte njohur që prej vitit 1990 dhe në bazë të konventës nënshkroi marrëveshjen me Italinë. Le të rikthehemi në çështjen tonë, atë të delimitimit të kufive detar me Greqinë. Së bashku me ish ushtarakun Beja, rrugëtimi ynë është ndalur në llogara. Dhe në front shohim ishujt Erikusa dhe Fanosi. Në vazhdim të vijes së drejtë bazë që përcaktuam nga veriu dhe deri këtu, jemi ndalur tek pika e Gramës, e cila po ta bashkosh me kepin e Palermos, krijon vijen e drejtë bazë në jug, e cila ndryshe nga të tjerët, pavarësisht se është me ligjin e shtetit shqiptar, nuk mund të shfrytëzoj detin territorial 12 milje, pasi distanca midis kontinentit, pra nes dhe ishujve është maksimale këtu ku jemi 12.3 milje me ishullin Orikusa. Në këtë pikë, konventa e detit një parimin e kites apo të ndershmërisë. Por, kjo nuk pranohet nga pala greke, që kërkon t'i jap ishujve status të njëjtë me kontinentin. Këtu, fshihen interesat më të mëdha të grekëve. Në marrëveshje me Italinë, ne argumentuam që ishuj Sazani ishte zgjatimi logjik i gadishut Karaburunit, pra i kontinentit. Nuk bëhet fjalë për një ishull të shkëputur, i cili shikoni. Sa larg është Orikusa me qendrën që ka ishullin e Korfuzit, i cili vetë ka statusin e ishullit. Këto dy ishuj marrin vetëm statusin e ishullit fanar, për arsye se janë pothuajse të pabanuara.
një delegacion i përgjegjshëm, një delegacion specialistësh, një delegacion jo politikanësh, t'ja bëjë të qarta palësitë që këto ishuj nuk mund të pretendojnë për 100% efekt për sa i përket ndarjes së detit. Precedentet e ngjashëm nuk mungojnë. Në delimitimin e territoreve detar mes Australisë dhe Guines, disa ishujve australian ju dha vetëm 3 milje det territorial. Në delimitimin e territoreve mes Britanisë dhe Irlandës, ishullit Rockall ju dha 0 efekt. Është e qartë se precedentet e bazuar në konvent janë në favorin e Shqipërisë. Përvoja e gjykatës ndërkombëtare ka përcaktuar që ishujt të ndryshëm kanë marrë nga 0 dhe maksimumi deri në 3 milje det territorial dhe nuk kanë përfituar asnjë centimetër zonë ekonomike ekskluzive apo shelf kontinental. Një tjetër problem qëndron te Gjiri i Sarandës. Me ligjin e sotëm, ai nuk është një gjë i mbyllur me vi bazë. Pra, hapësira që krijohet nga bashkimi i kepave më të dalë nuk konsiderohet det i brendshëm. Nëse do ishte treguar më e kujdesshme, pala shqiptare mund ta shpallte gjë historik që gëzon status të veçantë. Në marrëveshjen e vitit 2009, pala greke deklaroi mbylljen e Gjirit Korfuzit edhe pse nuk e kishte me ligj. Ndërkohë, vetëm nga lënia e hapur e Gjirit të Sarandës, Shqipëria humbiste mbi 30 km2 det. Delegacioni i ka të gjitha mundësitë juridike, mbështetet në precedent dhe në vendimet e gjykatave ndërkombëtare, që të argumentojë se ai gjë duhet të konsiderohet i mbyllur. Edhe pse nuk është gjë historik, edhe pse nuk mund të shpallet tani gjë historik ai. Zhurma që bëhet për të ndarë detin territorial midis Korfuzit dhe kontinentit dhe Shqipërisë, për mua është e amplifikuar për të rrequr vëmendje nga qëndrimi strategjik për detin territorial në të ishujve Erikusa dhe Othonoj dhe raportin që duhet të ketë Shqipëria me këto dy ishuj. Rrugëtimi ynë përmbyllet më në jug, në kepin më të afërt me Korfuzin, pranë Ksamilit. Edhe në këto brigje, bie në sy bunkerët, që dikur shërbente një bateri e fuqishme artillerie për mbrojtjen e kufive. Në përmure, shihen formulat që përcaktojnë rrezën e zjarrit për mbrojtjen e detit territorial. Më pak se 1 milje nga bregu, ndodhet një shkëmb i vogël i quajtur Barketa. Pala greke ka çuditur me statusin që kërkonte t'i jepte këtij shkëmbi, duke konsideruar ishull me sovranitet të plot. Barketa është vetëm 0.4 milje nga kepi, pra është në gjysmën e pjesës shqiptare. Sepse Greqia e përdor si pikë kufitare Barketën, unë nuk e di, por është absolutisht e padrejtë. Në të gjitha dokumentat që kemi ndarë kufirin me Greqinë, ky kep korespondon me gjysmën, pra 0.5 milje ne dhe 0.5 milje Greqia. Pala tjetër, besoj do të tregoj mirë kuptimin e dur që duhet heq dorë nga pretendimi që kufiri shqiptaro-grek kalon tek Barketa. Ja, kufiri shqiptaro-grek kalon te Barketa, por nuk fillon të matet nga Barketa. Barketa ka qenë konvencionalisht ka qenë të pranuar si një shenjë ku ishte vija ndarëse midis ujrave greke dhe ujrave shqiptare. Kjo tezë përforcohet edhe nga arta e britanikëve e vitit 1946. Siç shihet, vija që ndan kufirin detar mes dy vendeve kalon pikërisht mbi shkëmbin Barketa. Nuk bëhet fjalë nga Otoni në bregdetin shqiptar. Tu problemi është shtrihet në veri. Sa do të shtrihet deti territorial, zona ekskluzive ekonomike e Greqisë mbi këto ishuj. Greqia konsiderohet si një prej fuqive detare. Më tepër se 6.000 ishuj, shteti helen ka një shtrirje dominante në mesdhe. Ajo mbetet një portë e rëndësishme dhe kryqëzimi i rrugëve ujore që lidhin lindjen me perëndimin. Greqia ka një shtrirje prej 600.000 km2 det territorial. Me këtë hapësirë kaq të madhe, shumë kush do të habitej rreth insistimit të madh të grekëve për të zgjeruar me pak kilometra hapësirën detare. Greqia kërkonte të ripërcaktonte kufirin detar
ka qenë e pakënaqur nga protokolli i Firenzes i vitit 1925. Nuk besoj që Greqia ka nevojë për ujë me krip apo për disa peshq. Deti grek ka aq shumë peshq apo sardele sa nuk do të ishte nevoja për një konflikt diplomatik kaq të madh. Besoj që nën toka e asaj hapësira detare është shumë e pasur. Fakti është që pala tjetër kishte prenotuar angazhimin e një konsorciumi të madh norvegjes që do të vinte të merresh me kërkime shkencore dhe mbritën anëjet e këtij konsorciumi, por u bë një lloj zhurme dhe pastaj pala tjetër u tregua aq e mençur dhe aq e matur saqë e ndërpreu këtë veprimtari. Në fakt, interesi grekëve për pasuritë e mundshme në nëntokën e detit jon ka qenë tepër i madh. Këtë nuk ka nguruar të shpreh hapurisht ministri i mjedisit të Greqisë, Yanis Maniatis, në një intervistë dhënë për Top Channel në nëntor të vitit 2013, ku ai ndodhej për një vizitë zyrtare në Tiranë. Të gjithë shkencëtarët e fushës i thonë të gjithë politikanëve të mos shpallin sasira dhe rezerva të mëdha përpara se të fillojnë të shpojnë sondat, por për të ulur pak zhgënjimin tuaj mund t'ju them se realisht në detin jon duket se kemi mjaft objektiva interesant. Ky që shihni është profesor Gjergji Foto, inxhinier gjeolog me një karrierë prej disa dekadash në kërkimin e platformave të pasura në hidrokarbure. Sot ai është në pension, por prej vitesh ka lumtuar mbi studimet e grekëve për pasuritë nëntoksore në zonën e detit jon. Një perspektive lartë, si thuash, e publikuar në shtypen media, përdoret si urë shtytëse për të ndezur zjarre. Faktet tregojnë se grekët prej vitesh janë prezent me punime sismike në detin jon, shumë pranë zonës së diskutueshme mes dy vendeve. Madje, në vitin 2015, Ministria e Jashtme e Shqipërisë i dërgoi Athinës zyrtare 2 nota proteste ndaj kërkimeve për naftë pranë zonës së padelimituar mes dy vendeve. Ata natyrisht që i kanë bërë në zonë të tyre territoriale, por afër limitit të mundshëm me kufirin tonë. Në vitin 2003, 5 prej specialistëve MNZ në vendin e Len publikojnë një studim në revistën e gjeologjisë së naftës në Greqi me titull Fushat e naftës e gazit në Shqipëri, a ekzistojnë fusha ekuivalente në Greqi? Për të thënë që është apo s'është perspektivë kjo zonë, nisen pastër nga vendburimet tona shqiptare të zbuluara në territorin tonë. Kanë të drejtë të supozojnë që meqense Patos Marinza është e tillë atje dhe këto formacione gjenden edhe në basenin e Prevezës, siç e quajnë këtë të Greqisë perëndimore, normalisht është e mundur që të gjejmë edhe këtu vendburime të tilla si Marinza. Greqia ka nënshkruar disa kontrata koncesionare, ku përfshihen kërkimet për naftë edhe në detin jon. Në këtë hapësirë janë 2 bloqe të mëdha kërkimi. Siç shihet, bloku i parë është në pjesën veri perëndimore të Korfuzit dhe prek zonën e diskutueshme me Shqipërinë. Pritshmëria e puseve që mund të shpohen në veri perëndim të ishullit Korfuzit, ku qëndron problemi, me këto të dhëna që janë, nuk është në pritshmëri kush e di se çfarë, domethënë, nuk harrihen vendburimet tona, jemi të sigurt. Duhet të vazhdojmë punimet e kërkim vlerësimit të mëtejshëm. A ekziston perspektiva e naftës dhe e gazit në vijin tonë bregore? Mund ketë, por edhe mund mos ketë. Dihet që ai shpellg që mban hidrokarbure të fshehura poshtë. Nuk na lejohet, askujt nuk i lejohet, duke filluar që nga maja e piramidës deri tek ata negociatorët më të zakonshëm aty, thonë që po tash ne nuk e dim, edhe mund të ketë, po edhe mund mos ketë. Ne do ta bëjmë llogarinë që aty jo vetëm ka, po ka shumë. Me qëllim që ne të marrim atë që na takon. Shumë pranë ishullit e Rikuza, Greqia ka shpuar një pus dhe rezultatet kanë qenë negative. Por, këto të dhëna të cilat ne njohim janë vetëm ato çfarë grekët kanë dashur të jenë publike. Nga kërkimet e zhvilluara pranë zonës së diskutueshme, gjithçka është mbajtur e fshehtë. Rezultatet e puseve të tyre ne nuk i dim se ata nuk na japin. Zona e ishullit të Korfuzit është e njëjtë me ndërtimin gjeologjik tonë. Dhe në qoftë se ata do të kenë rezultate pozitive andaj, atëherë edhe ne na hapet një fushë e gjerë perspektivë
në zonat tonat detare për kërkimin e naftës dhe të gazit. Perspektiva e asaj zone me të gjitha punimet që janë kryer në zonat me interes dhe zonën e diskutueshme me ne, me Shqipërinë, janë shumë të dobta. Kjo nuk do të thotë që nuk do gjendet kurrë. Në fakt, inxhinieri Amiti zbulon për Top Story se në detin territorial shqiptar janë identifikuar zona me perspektivë që kërkojnë studime dhe ekspedita të mëtejshme kërkimore. Duhet të imagjinojmë një mal të Dajtit të vendosur në thellësi 3.000-4.000 metra dhe si për të jetë mbuluar, gërqerorët e Dajtit janë mburuar me argjila. Pra, ne këtë kërkojmë, sepse ky mali pikërisht ka naftën. Gërqerori shërben si kurthi naftës. Këto janë gjetur, natyrisht, edhe ne i kemi takuar. Pra, pritshmëritë për naftë dhe gaz në detin jon janë reale. Kjo duket jetë një arsye fortë, pse grekët prej vitesh ushtrojnë presion për zgjerimin e ujrave territoriale drejt detit jon, në kundërshtim madje me ligjin e shtetit grek që parashikon 6 milje det territorial. Ne flasim për kufirin aktual ku jemi sot dhe themi që brenda territorit të ujrave tona, të bllokut Joni 5, kemi struktura perspektiv të cilat kërkojnë akoma punime më të thelluara për të bërë të mundur vendosjen e pikave të shpimit, gjë që dhe kjo për ne do të jetë shumë e vështirë, sepse ne nuk kemi kapacitete ekonomike për të kryer këto. Pikërisht në sektorin afër Himarës janë dhënë 3 struktura perspektive për naftën dhe gazin. Gjeografikisht ndodhen përballë Vërmiut dhe Himarës. Vjendarse deri këtu e kemi kufirin e sotshëm. Jemi zhvendosur në bregdetin shqiptar, në gjirin e Porto Palermos. Në kulmin e debatit për kufirin detar, një grup gjeologësh po dalin për një ekspeditë studimore. Ne jemi një grup i Drejtorisë Gjeologjisë Detare në Shërbimin Gjeologjik Shqiptar, që po përgatitemi tash të fillojmë një studim batimetrik me qëllime mjedisore, domethënë për të përcaktuar ndryshimet vjes bregore, ndryshim të sasisë sedimenteve, të ndryshimit sedimenteve në fundin e detit e tjerë, i cili është një monitorim që ne e kryejmë të përvitshëm. Në perëndim të gjirit të Porto Palermos është një prej zonave të perspektivës së pasurive nën-toksore që identifikohet në hartat e Shërbimit Gjeologjik Shqiptar. Jemi duke dalë nga gjiri Porto Palermos, do të bëjmë një profil batimetrik, i cili do të na çojë në njërë nga ato zona perspektive që janë pasqyruar në hartën gjeologjike. Janë 3 zona perspektive për sa i përket hidrokarbureve. Gjeologjia është vazhdim, domethënë edhe neve kur kemi punu për të ndërtuar hartën gjeologjike, domethënë të zonës detare të detit jon, jemi mbështetur në radhë parë nga dhënat që kemi arritur nga studimet që janë bën tokë. Dhe pastaj edhe nga studimet dhe nga profile sismike që janë kryer në detin jon, pavarësisht se kjo është mbuluar me ujë, ne na vazhdon po një informacion shkëmbor edhe në këmbët tona në ujë. Ky është parimi, mbi të cilën edhe grekët kanë ndërtuar hartat e tyre të perspektivës në zonat e tyre territoriale dhe kanë zhvilluar kërkime. Madje, kërkime dyshohet se kanë shkelur edhe në zonën e padefinuar që detyroi palën shqiptare të bëjë 2 nota proteste në vitin 2015. Jemi diku 7 kilometra nga bregu, qëndrojmë pak a shumë mbi njërin prej strukturave të cilat janë të përcaktuar me një më të përshtatshme për naftëmbajtje. Po të fshihni mbrapa, atje dallohet vazhdimi i tërthores së borxhit në tokë, në kontinent. Sipas kufizimit që është bërë këtu, shkon rreth një gjerësi 2 kilometra me 4 kilometra. Çështja është që nuk mund të themi me saktësi se kaq është. Kaq na japin neve të dhënat që kemi deri në këtë moment. Tani, të kthehemi edhe një herë tek problemi i kufirit detar. Shikoni me vëmendje në art se ku ndodhen 3 gungëzimet e gëlqerorëve të dyshuara si kurthe të fshehjes së sasive të mëdha të naftës.
Përballë ndodhe Timara, ndërsa në perëndim ndodhe nishujt grek Erikuza e mëtej Othonoi. Distanca nga Erikuza në brigjet shqiptare nuk është më shumë se 13 milje. Mbërritja tek këto zona perspektive naft-gaz mbajtëse duket një argument bindës pse pala greke kërkon sot jap statusin e kontinentit apo plot fuqin ishujve Erikuza dhe Othonoi në definimin e kufirit detar. Problemi këtu tani, për të qenë i hapur, është a do merren ishujt e Otonit dhe Erikusa si vi bazë për të llogaritur detin territorial të Greqisë në veri të tyre ishujve dhe zonën ekskluzive ekonomike, apo si vi bazë do të merret Korfuzi, sepse ka diferencë. Këtu fillon e gjithë problematika. Çdo zgjatim i detit territorial mbi 6 milje apo nga 6 deri në 12 milje, siç pretendon kryeministri i Greqisë, prek direkt, ju e shikoni vetë, detin territorial të Republikës Shqipërisë, zonën ekonomike ekskluzive dhe shelfi kontinental të Republikës Shqipërisë. Pra, dhënia e plotfuqisë për ishujt do të ishte në kundërshtim të plotë parimit e ekites që parashikon Konventa e Montego Bay, apo siç njihet, parimi i ndershmërisë. Lëshimi nuk do të jetë një hapësirë e zakonshme, por një zonë që dyshohet se fsheh pasuri të mëdha. Sipas bisedave me diplomatët amerikanë, bëj fjalë për triliona burime gazi dhe nafte në këtë korridor detar. Të ngrihet në nivel shumë më të lartë aktiviteti shkencor i shërbimit gjeologjik me mbështetje nga shteti për të mundur kryen e profileve të tjera sismik, interpretimin e tyre cilësor, kërkon financat të mëdha, që ne hë për hë sot nuk i kemi. Janë bërë disa profile nga kompanit huaj. Do ne akoma nuk i kemi mundësit për t'i bërë neve. Tash neve studojmë akoma, kemi aparatuar për pjesën e cekët të shtresave. Ndryshe nga shqiptarët, grekët e kanë kuptuar shumë shpejt se sa shumë interes për bën ajo zonë. Ata janë disa hapa para, jo vetëm që prej vitesh u ushtrojnë presion për ndarjen e kësaj zone detare, por edhe studimet i kanë çuar përpara. Metodat më të përdorshme janë ato sismikës, të cilat janë disa metoda që nuk kuptojnë lëshimin e valve akustike drejt fundit të oqeanit, do në fundit detit, përplasjes të tyre me fundin e detit dhe kthimit të valjes mbrapsht në aparaturë. Dhe ne në aparatura sismike marrim shenjat e kthimeve të valve dhe arrim të përcaktojmë në bazë të tyre atë formën se si vazhdojnë shtresat në thellësi. Gjithkush ka pa ato pamjet e anijes Oruçeris, e cila lëshonte disa fluskat mëdha nga mbrapa. Ato fluska janë aparaturat cilat lëshojnë atë valën sismike, e cila del një fluske madhe ajri. Shqipëria është ndoshta i vetmi shtet në botë që kufizohet nga të gjitha anët me veten, me troje të ndara dhe pushtuara sipas orekseve të më të fortëve. Sot nuk ka më tokë për të ndarë dhe oreksi fqinjve tashmë është deti. Theksoj që Greqisi ka marrë ishujt e Korfuzit mbas vitit 1920. Asnjëherë Greqia nuk i ka patur këto ishuj. I ka pat o Venediku, o Italia, ndonjëherë Franca, dhe para pak më shumë se 100 vjetë që quhet Albania Channel. Nuk mund ta them tot sepse këmbulin grekët, po them këtë me siguri që grekët janë aq të mençur dhe aq patriot për atë e tyre sa duhen marrë shembull. Domethënë, le të jemi sa 100, sa 1000 asaj që janë ata për sa i përket mbrojtjes interesave të tyre kombëtare. Tregohu dhe ti po aq i mençur, po aq inteligjent dhe po aq i përgatitur dhe po aq i përkushtuar dhe patriot për të mbrojtur interesat e vendit tënd.